Por e cekja dhe ylli, është interesant do shta për ne në sistemin juridik të Kosovës të shohim atë seancë ku argumentohen, kundër argumentohen dhe debatohet shumë mes mbrojtjes dhe prokurisë në atë se kur duhet të fillojë shqyrtimi kryesor apo gjykimi ku prokuria kërkon shumë herë dhe mbrojtja më vonë. Pra është diçka pa kuptueshme sepse te na ndodhe kundërta, po në praktikën e tribunalit ndërkombëtar penale që është edhe gjykata speciale, aty roli i mbrojtës është shumë proaktiv, pra ka rolin e njësi të prokurisë të bëjë hetime dhe kjo hetime, koha hetime merr shumë kohë, sepse tash ti bjen prokuria ka pasur 10 vite hetime dhe ti i sjell të gjitha ato prova, ato dokumente që i ka dhe ose dëshmitar, ndërsa mbrojtja don kohën e mjaftueshme vetë që të përgatitet të bëjë hetimet e veta, që në mënyrë që të përgatitet për gjykim të kundërargumentojë provat e prokurisë dhe të gjejë dëshmitar që të cilët janë në favor të mbrojtjes. Pra, kjo është e arsyeshme dhe besoj që gjyqtari i procedurës paraprake do të merrë në vendim të arsyeshëm në të kundërtën, nëse nuk do të jepet koha mjaftueshme mbrojtjes, ata do të apelojnë se është mundësia apelimit të vendimit dhe të jepet kohë. Pra, për shkak që rolit proaktiv të mbrojtjes, për atë kërkohet kjo kohë e konsideruar e avokatëve për të përgatitur. Do të merr kohë, jemi në fillim të këtij procesi, është shqyrtim paraprakende, ende dhe kemi planin tash është kur fillon shqyrtimi kryesor, mbrojtja kërkon 2022-ën, pra para mendo sa do të zgjat pastaj shqyrtimi, shkalla e parë, shkalla e dytë, mundësia e rigjykimit, nëse e shohim praktikën e tribunalit ndërkombëtar për Jugosllavi, sepse vetëm atë mund të marrim. Kjo ende gjykata speciale s'ka një praktikë që na tregoj sa kohë do të merr. Atëherë do të jenë disa vite, në një rast më kompleks shumë vite.